Pas bablukut që dha alarmin e krizës energjisë, ministri Aballuku dha leksionin që energjia kurse duke i larë rrobat me ujë 30 grad, duke mos gatuar me energji e duke ndezur televizorin vetëm kur ka lajme, të më thënë kur del në ekran rilindja. Ndërsa flitet për krizë financiare në buxhetin e shtetit, qeveritarët kanë shtuar udhëtimet jashtë shtetit, sidomos pas kthimit nga pushimet në vilat, resortet bregdetare në bujtinat malore. Sipas njoftimeve të tenderve në buletinin e prokurimeve publike, rezulton se vetëm gjatë 10 ditëve të para të muajit shtator 2022, kanë porositur e blerë bilete avioni 416 institucione ende shtetërore me 1512 drejtuese vartës të tyre. Ata kanë fluturuar dhe do fluturojnë në vendet e BE, SBA e madje deri në Izrael, Indi, Australi e në shtetet të largëta të Afrikës, duke harxuar miliona për çdo udhëtim. Nuk themi të mos shkojnë në takime ndërkombëtare, por jo në grup, kur mund të shkojë vetëm një nën punës, ndërkohë që në çdo udhëtim shkojnë edhe drejtorët me sekretaret e tyre, madje marrin me vete edhe miqe mikesha personale, si gjoja ekspertë të jashtëm. Sipas informacionit, në shumë raste homologët ndërkombëtar të energjisë, mjedisit, turizmit, ushqimit, bujqësisë, arsimit, shëndetësisë e tjerë, u kanë sugjeruar takime online, por zyrtarët shqiptar kanë preferuar t'u hipin avionëve, fundja milionat i paguan populli. Kështu ndodh kur në këtë kohë krize, duhet ketë shtrëngim rripi dhe rritje çmimesh e subvencione thërrime, ndihmë ekonomike e paga lëmosh, ndërsa për pushtetarët me paga milionshe, lejohen edhe udhëtimet me avion, përveç kryeministrit që ka avion personal. Përmendëm udhëtimet nga ajri, por çdo muaj zyrtarët e shtetit bëjnë qindra udhëtime nga toka, me së cilave dhe për dreka e darka në grupe dhe konfidenciale në Maqedoni, Greqi, Malizi, Kosovë, Kroaci, të cilat i regjistrojnë si udhëtime pune e marrin dieta nga shteti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.